Kam besim të plotë që do të ketë një miratim. Njerëzit e kërkojnë këtë, të gjithë ne e kërkojmë këtë. Nuk duhet vetëm të çedojmë në mënyrën se si do të procedohet. Është shumë e rëndësishme që të gjithë bijem dakord. Është shumë e rëndësishme që ne të tregojmë të paktën Partia Socialiste, përfaqësuese e Partisë Socialiste, që kemi qenë të ndershëm në këtë proces, që kemi qenë serioz në këtë proces, që kemi qenë një proces të cilin jemi bazuar në rekomandimet që kanë ardhur nga aleatët tanë më të mirë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, e kemi bërë këtë në besim të plotë se jemi duke bërë më të mirën për vendin. Do vazhdojmë të mbetemi përfaqësues të denjë, dinjitoz, të respektuar të qytetarëve shqiptar. Jam i sigurt që sot reforma do kaloj, është ditë e shënuar, edhe sikur të jetë një ditë maraton, është realisht një moment kyç për Shqipërinë. Kam bindjen që sot reforma kalon. I ka majoranca 94 votat sot për të miratuar pa konsensusin e Partisë Demokratike në skenarin më të keq të mos arritjes së dakordsisë. Shqipëria ka më shumë se 94 vota. Faleminderit. A po shkoni në një takim me kryeministrin? Konsensusi tashmë është i arritur dhe drafti është në sallë.